Është era e parë që Pinelli bashkë përvathit prezentohet në gjininë e natyrës së qetë për pikturin e 35 ekspozitave, kryesisht me peizazhe. Këtë herë, ngacmimi erdhi nga elementët e traditës. Unë kisha 2-3 objekte nga tradita, shkuar materiale e jona, kisha në studion time që mendoja se ndonjëherë do t'i rikthesha për t'i pikturuar. Dhe kur realizova 3-4 tablot e para, ndjeva se isha në rrugën e duhur për t'ecur më tej. Duke kërkuar motive të tjera i mora në Muzeun Etnografik Tlezhës. Në 30 tablot e reja, mishërohen edhe objekte nga studio e vetë piktorit. Këtu, ngjyrat marrin forcë, ashtu si natyra rizgjohet pas gjumit dimëror. Kam trajtuar pastaj edhe qelçin, duke dashur të realizoj materien, materien e qelçit që ai të lejon të krijosh finesë. Kjo dashuri e re e piktorit për natyrën e qetë zgjon te publiku i ri dëshirën për të njohur të shkuarën. Ke mundësinë të krijosh vlera njohje për brezin e ri, sepse në objekte që janë përdorur në zonat tona të thella, po themi në vitet 70. Bashkë Përvathi beson se kjo ekspozit e hapur në Galerin Kledio është vetëm fillimi një shpirti artistik që do të vazhdoj të pikturoj natyrë të qetë.